Inspektorati për Histori i Kosovës, shikuar në bazë të ligjit të IPK-s, nuk është dash të merret me këtë rast fare. Parasysh se kjo është një gabim, se ky rast është mirë të trajtohet në shumë dimenzione. Pra është një rast i cili duhet trajtuar shumë dimenzionalisht. Së pari, unë si qytetar i Republikës Kosovës, por si një shohës, si një institucion shumë kredibil të sigurisë, do të kisha dëshirë të madhe që Fatoni të përfundonte dënimin e shfaqur nga gjykata e vendit tim me një gjykim të formës prerë. Të kthehet familjes së tij, pastaj të kthehet edhe shoqërisë së tij. Unë do të kisha dëshirë po ashtu që Fatoni të parandalohej që të mos rratise nga borxhet e Kosovës. Unë do të kisha dëshirë po ashtu që Fatoni të zije ose të arrestohej para se të ndodhë kjo nga institucionet e Republikës së Kosovës. Po ja që këto nuk kanë do, kjo është një dimenzion i veçantë. Një dimenzion tjetër që unë do të potencoj, është se Inspektorati për Histori i Kosovës, shikuar në bazë të ligjit të IPK-s, nuk është dash të merret me këtë rast fare. Arsyeja është sepse nuk është në kompetencë të inspektoratit. Kjo është kompetencë ekskluzive policisë Kosovës e organit në cilën e pjesëtarët të cilët janë pjesë e policisë. Për arsye sepse unë mendoj se inspektorati ka lëdu në një nën në ligjin e IPK-s, i cili i merr parasysh incidentet e profilit të lartë. Ky nuk është një incident i profilit lartë. Policia atje do ta sarroj deri në fund, vetëm ky është dimensioni i dytë sipas meje që do të elaborohet. Policët atje kanë shku, nuk kanë shku me përdor dhunë, nuk janë konfliktu, nuk ka pas konflikt mes policëve dhe qytetarëve atje. Policët atje nuk kanë përdor, nuk e kanë të kalu përdorimin e forcës, nuk kanë përdor forcë fare. Aty thuhet se mund të ketë qenë në këtë kohadër të ogeri me gratë si i profilit lartë, por jo, në asë një mënyrë, kjo është qështë që i përket policisë Kosovës. Ta shi një segment tjetër. Ta bëjër një pyetje, okay. Për thani policisë Kosovës, okay. Ka ndë një departament veçantë që policia Kosovës merret me rastet e tila? Faleminderit për pyetjen. Po, pra ndaj edhe po thamë se është ekskluzivisht detyre tyre dhe është departamenti i hetimeve të mbranshme, drejtoria e hetimeve të mbranshme që merret me këtë. Unë du të shë policinë time si institucion të pavarur. Kur do të delë policia ime në herë dhe do të thotë në falni, kjo ka ndodhë, po ne do të merëm me ta. Nuk duhet që të atribuat gjithë do të gjithë inspektoratit policinë, këtë jenë qështje e shkiljet etike, se tjera dhe të elaboroj, po jo qështje për inspektoratin si një institucion kredibil që mund të merët me vepra matrona e tjera. Por të thamë në një segment tjetër, se cilë njeri në këtë botë, vlerësohet në bazë të vepra të tij. Tash nëse është kështu, me lejoni të them një tash segmentin e tretë që po duam të elaboroj. Fatoni në vitin 2006-2007 ka kryer edhe disa vepra penale, të cilat kanë qenë edhe kundër reagimit policor. Pra janë të plagosur dy policë, pastaj në Drenas është plagosur edhe një argjentar, pastaj është gabit një shumë deri në 60 mijëra e argjendit atje në Faniarit dhe pastaj argjentari thuhet se si rezultat i kësaj ka vdekë së bashku me një grup tjetër ka qenë Fatoni, kështu e thot policia. Atëherë unë e bëj një pyetje për shkak se do ta elaboroj edhe segmentin e katërt, po segmenti i tretë sipas meje është parashtruar pyetja, cilët policë patën faj? Ata që se arrestuan në vitin 2006-2007 apo këta cilët sot shkuan në përngushtime. Dhe thot, është mirë të analizohet në shumë dimenzion, shumë dimenzional është kjo rast. Dhe segmenti tjetër që unë dëshiroj të theksoj është se ata të cilët e jetojnë këtë rast, do të marrin parasysh disa elemente. Të marrin parasysh se kjo është një gabim. Do të themi, është një gabim, për arsye sepse A ju e quaj një gabim faktin që i PK-ja mori këtë vendim? Jo, e quaj gabim o shkelje se ka vlerësu inspektoratin, nuk mund të them realisht, nuk mund të them që shkelje ranë diskredituse. Do të merët pasysh se cëllat veprime, se jenë disa të dhej në 33 veprime cëllat mund të hynë në këtë segment. Do të merën pasysh se cëllat jenë. Po, unë e kam një segmentin e 4 të kam që do të këj rast të hetohet
në atë mënyrë që të konstatohet sakt. Të konstatohet sakt. Pra të vlerësohet dhe të konstatohet sakt. Se në qëfar mos e këta policë kanë zbejë ose kanë humbi mazhin e policisë.